Mungesa e fuqisë punëtore ka bërë që administratorët e njësive hoteliere, fasoneri, bare dhe restorante në Vlorë të rekrutojnë shtetas nga vendet e treta, ku kosto jetesës është më ulët se në Shqipëri. Shumë prej tyre janë nga India dhe punojnë në fasoneri. Për MSN ata shprehen se pagesat në Shqipëri janë më të larta se në vendin e origjinës. Jam from India. India. Yeah. Jam nga India. Në Shqipëri kam 6 muaj dhe punoj në një fasoneri, bëjmë këpucë. Ne qëndrojmë në vendin që na ka akomoduar kompania. Dy vendet tona kanë shumë të përbashkëta, ne paguajmë mirë dhe jemi të kënaqur me parat që marrim. Yes, I can say I'm a Vlonjat. Unë mund të them se jam Vlonjat, sepse kam 3 vite këtu. Më pëlqen shumë gjuha shqipe dhe kam shumë miq. Nuk e flas mirë, por shpresoj të mësoj më tepër në vazhdim. It's a little tough. Më pëlqen shumë, jam Vlonjat dhe dua të jetoj më shumë në Vlorë. Arsyeja pse kanë ardhur në Shqipëri është për të grumbulluar më shumë para dhe të blenë një shtëpi në vendin e tyre të lindjes. My name is Zinis Thomas. Zinis Thomas. Un jam Zinis Thomas. Vi nga qyteti Kërlos në jug të Indis. Kam 6 muaj këtu. Krahasuar me Indin këtu për ne kam më shumë para. Kam ardhur vetëm këtu dhe punoj në fasoneri. Dua të kthehem në të ardhmen sërish në vendin tim, ndërsa këtu po punoj për të blerë një shtëpi atje. Më pëlqen qyteti im i lindjes. Foreign money. Numri i shtetasve indian në Vlorë dhe Imar është rreth 100, ndërsa kryesisht janë punësuar në fasoneri, në prodhimin e këpucëve dhe veshjeve, ndërsa një pjesë e vogël e tyre janë në njësitë hoteliere apo në pikat e furnizimit me karburant në qytet.